Qeveria po ofron një tjetër mundësi për të gjithë individët dhe bizneset të mund të rivlerësojnë pronën e tyre duke e sjellë atë më afër vlerës së tregut. Nisma e majorancës parashikon një tatim 3% nga 15 që është aktualisht, ndërsa afati do të jetë i shtrirë deri në 31 qershor 2025. Agjentët e shohin këtë fushat si një nevojë të tregut, i cili paralizohet nga bara e lartë e taksës. Ka interes për tregun sepse ajo çka ka ndodhur është 15% është shumë, sidomos për ata që i kanë blerë pronat në vitet 2000, kur i kanë blerë me shifra 450-500 euro metri katror, tani të shesi me 1700-1800 euro metri katror, dhe për pallatet e vjetër. Dhe pothuajse askush nuk është i gatshëm të kryejë transaksion pasi pjesa e taksës goxha e lartë. Interesi i pronarëve të pasojve të paluqme është se gjatë transakcioneve që mund bëjnë do kursejnë pa tjetër. Aq më pozitive është ky vlerësim në këtë rast, sepse çmimet e pronave janë rritur në mënyrë të ndjeshme. Kjo fushat rivlerësimi është e pesta e ndërmarrë ndër vite. E para është hapur në vitin 2011, ndërsa e fundit u realizua në 2020 dhe kulmoi me 113.000 pasuri të rivlerësuara. Nuk është çështja vetëm aty 15% të marrë qeveria, është çështja e tarifës notariale, është çështja e kontratës që bën avokati, është çështja e agjentit real estate, është çështja e aty bojaxhiu që të rregullohet, çështja e mobilierit që do shkojë ta ribëj shtëpinë nga e para. Kemi kërkuar zyrtarisht disa herë nëpër media që të vendoset një tarifë të 5%. Fakti që është që sa ka pas rivlerësime, ka pas një dyndje të madhe në hipoteka, në zyrat e regjistrimit, tregon pozitivitetin e këtij akti ligjor. Por agjentët janë të mendimit që kjo nisëm të ketë rezultat duhet të shoqërohet edhe me përmirësim të shërbimit në kadastër. Rifreskimet e kartelave, që është një procedurë shumë e thjeshtë, bëhet vetëm me shtypur butoni dhe këto janë shumë të vonuar. Shumë prona, shumë kartela, po vonojnë në mënyrë të ndjeshme dhe pengojnë mjaft transakcione. Rivlerësimi i shërben çdo individi që ka në plan të shesë banesën e tij. Ky proces shmang një shumë të madhe detyrimesh në arkën e shtetit si pasojë e taksës së lartë.